Një burr thot, vuajti nga gjëra më e keqe që mund të ndodhë njeriu. Djali i vdiq dhe prej vdekjes të tij prej vitesh ai nuk mund të flinte më. Ai qante e qante pa pushim nga ngjesi mbrëmje, derisa në ëndër shfaqet një engjël dhe i thot, mos qaj më. E ky i thot, nuk mund ta duroj më, thot se nuk do ta shoh më kur djalin tim. U përgjigj burri. Engjëlli i thot, a dëshiron ta shohësh? Burri tha po. E merr për dorë dhe e ngjitet me të në parajs. Tani ta do ta shihni, qëndro këtu. Me urdhër të tij, shumë fëmijë të veshur si engjëj të vegjël fillojnë të kalojnë pranë tij me qiri të ndezur në duar. Burri thot, kush janë këta? Engjëlli i përgjigj, ata janë fëmijët që kanë vdekur çdo ditë e bëjnë një shëtitje me ne sepse janë të pastër. I thot burri, është fëmia im në mesin e tyre? Po, thot se ta shohësh tani, përgjigjet engjëlli. Ndërsa kaluan me qindra dhe me qindra fëmijë, një fëmijë mbërrin, por burri vuri diçka që qiriri i këtij fëmijë nuk ishte i ndezur. E pyeti engjëllin ky burri, pse qiriri i djalit tim nuk është i ndezur? Tha, e fikin lotët e tuja çdo ditë. O Zot, që në ka gjithë me këta njërës. Pra, kjo mund tjetë në i artikull, mund tjetë në i shkrim, mund tjetë. Po vetëm fejë nuk ka këtu. Vetëm Islam dhe fejë nuk ka këtu. Po fëmita janë parajs, po. Po kush e tha këtë? Një pyetje është në gabim, thot. Një burr vuajti nga gjëja më e keqe që mund të ndodhë njeriu. Ka edhe më keqe sa kjo? Ka edhe më keqe sa kjo? Ka vallaj edhe më keqe sa kjo? Dhe keqja më e madhe është t'jesh jo besimtar. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Mos t'jesh musliman, mos t'jesh besimtar. Kjo është gjë më e rëndë që mund të ndodhë njeriu. Të ikë nga kjo botë pa iman dhe pa besim. Kjo është më e rëndë. Po dikush tjetër mund t'i ketë gjithë fëmijët sakat për shembull. Dikujt mund t'i ketë gjithë shtëpia, gjithë familja, gjithë fëmijët. Ti ka vdek një fëmijë. Si tha, o Zot, ta faleminderit. Më ke dhënë 4 gjymtyr durt edhe kom po një mamore. Dhe më ke dhënë kaq fëmijë, një mamore. Kështu që kjo nga mënyra se si është artikuluar, mënyra se si thot engjëlli e mori e çojnë parajs. O Zot, la ilaha illallah. E mori engjëlli e çojnë parajs, ky i pa fëmijët atje. Dhe fëmijët ishin si engjëj, ishin veshur si engjëj. Po si vishën engjëjt? Cila është veshja e engjëjve? Po flatra kishin këto fëmijët që kërcenin nga kodra në kodër? I Zotin. Dhe kishin qiri, po pse s'ka drita në xhenet që kishin qiri këta? Me qiri, kalamet me qiri.